Terapia e gabuar ndaj një pacienti 20 vjeçare mund të kishte qenë fatale për fatin e fëmijës së parë që ajo mba në bark. Skandali u shënua në spitalin rajonal të Shkodrës, ku pacientja Florida Ndohu nga bushati është truar për disa ditësh pas disa komplikacioneve që ka shfaqur. Sipas 20 vjeçares, ajo ka rrezikuar dështimin e shtatzanisë së parë pasi mjekët e kanë mjekuar për infeksion në veshka, e në fakt ajo ka rezultuar se kishte probleme me apandesitin. Jepti ilaç, më tha, "Nej tani javë, tha shkon në shtëpi, tha se dukesh më mirë." Shkova në shtëpi mas 2 ditë prap njëjtat kriza, vi prap. I them, "Shiko doktor se kam apendesitin, se këmba e djathtë nuk e ndjesha fare se më lëvizte." Më kontrolloi me dorë, më tha, prap është infeksionin në veshka. Një ditë që u bën operacion, se si merri, thash lutem, thash edhe herë apendesitin. Ndërgoj doktorin që kam tani Ardiandajtin, i cili më kontrolloi dhe kuptoi direkt që kishte të bënte apendesit. 5 ditë që më kishte plas, po krizat i kam pas që 2 muaj. Mjeku kirurg që ka konstatuar problemin real të 20 vjeçares dhe që është kujdesur për ndërhyrjen kirurgjikale, siguron se gjendja e pacientes është e stabilizuar. Kanë kërku konsult ditën e shtunë dhe kena konsultuar rastin, e kam plotësuar me ekzaminime, kam operuar shtunën pas dreke. Saktë i takon me kënë dita 4 të mas operacionit, ka fillu të kanalizohet, e smura është pa temperaturë. Mjeku që akuzohet për neglizhencë nga ana e 20 vjeçares Dritan Barbullushi sqaron ecurinë e mjekimit të saj, ndërsa thotë se problemi me apandesitin gjatë shtatzanisë është shumë i rrallë. Sipas tij, nëna dhe fëmia ndodhen në gjendje të mirë shëndetësore. Atë që ka ardhur, nuk kujtohet fiks data, po ka anku për djegje urinet, për dhimbje barkut dhe si diagnozë është vendosur partus prematur, më duket 32-33 javë, dhe infeksion urinar. Pra, analizat kanë referu këtë gjë. Është fillu me i herë mjekimi me tokolizis, që themne, për parandalimin e partusit prematur dhe me antibiotik për infeksion urinar. Por, është parë që edhe antibiotiku nuk ishte shumë vlerë në ankesën që i gruaja referonte sidomos atë ditë në mëngjes, që unë kam shku dhe e kam parë dhe ka thonë që ka një dhimbje që e lokalizohet nga ana e djathtë. Kam menduar që mund të ishte ose kam dyshuar për apendisit dhe kam thirrur një herë kirurgun. Florida Ndohu për disa ditësh ka qenë shtruar në repartin e maternitetit ku kurua për ditë me radhë për një infeksion në veshka. Tashmë pas ndërhyrjes kirurgjikale ajo ndodhet në repartin e kirurgjisë nën kujdesin e mjekëve. Ajo është në muajin e 8 të shtatzanisë së parë. 20 vjeçaria ka filluar mjekimin për infeksion në veshka që prej muajit të 6 të shtatzanisë duke mos patur asnjë përmirësim.